Salavat për pejgamberin alejhiselam, duan për ta u drejtoa prej kible. Pas më shumë se 22 vite, merite fetare ju dalë amtumira e fundit 9 martirëve të fshatit Rëzal, që para disa jave u gjendën në Kishevak të Serbisë. Fillimisht me nderime shtetrore, trupat e martirëve i sollën forcat e sigurisë së Kosovës, teksa për familjarët u rikthye edhe njëherë, dhimbja e para dy dekadave. Krahas numrit të madh të familjarëve dhe banorëve të fshatit, të pranishëm në këtë ceremoni ishin edhe kreret me të lartë të shtetit. Kryetari i komunës së Skënderajt, Bekim Jashari, u shpreh se moti i zymt dhe me shi ngjan me dhimbjen e madhe për të rënët e Rëzallës. Dhimbjes son i është bashkuar edhe qielli. Lotët tanë përzihen me pikat e shiut, që se bashku lagun këtë tokë, e cila para 22 vitesh, me 5 prill, të vitit 1999, ujit me gjakun e pafajshëm të 98 shqiptarve, burra dhe djemë të ri, të gjithë banor të fshatit Rëzal. Ndërka që kreju shtetit, Albin Kurti tha se trupat i groposen, por të vërtetë nuk munden, dhe se do të kërkojnë drejtësi vazhdimisht. Të dashur familjar, jemi bashk për të nderuar sot dëshmorët e martirët e Kosovës e për të mos lejuar harresën të mbulojë mizorit që ndodhet në luftë. Jemi gjithmonë bashk në betejën për të vërtetën dhe drejtësinë. Nuk do të ndalemi derisa të sjellim drejtësi për ta. I përjetshëm qoftë kujtimi për familjarët tuaj, i lehtë ju qoftë dheu i Kosovës, lavdi. Edhe pse pritjes e tyre për me të dashurit ju erdhi fundi, dhe krahas dhimbjes së madhe, familjarët e viktimave që u varrosën sot në Rëzall, vazhdojnë të bëjnë apel drejtuar institucionet që të zbardhet edhe fati i gjithë të tjerëve që akoma bëjnë pjesë në regjistrin e të zhdukurve. Ishte 5 prilli vitit 1999, kjo ditë mallkuar për shoqtarët të Rëzallës, ku rrethuan dhe uron fatuese të gjithë burrat e djemtë të rinjë të këtë vend dhe vetëm tre persona arritën të shpëtonin të gjallën. Ata të cilët të vranë ishin të pëllashëm, por mizoria serbe nuk linte me kaq. Nuk ju mjaftoi që kishin lënë nënat pa djemë, motrat pa vëllezër dhe gratë pa burra. Qetnikët serb ja humbën edhe trupat e me të dashurve tanë ku nuk donin të linin ati kujtim për ta, sepse qëllimi i vetëm në tyre ishte shfarosja e popullit qytetar. Në vitin 2013 u gjendën një pjesë e trupave të rrëtuar në rudnitë të Rashkës, Nikodendi edhe nuk u shua sepse kishte akoma të pagjetur. Sot pas 22 vitesh në kërkim të drejtësisë u vum re se plaga e re nuk ishte mbyllur dhe dhimbja ishte e freskët. Dijej si në ditët kur kishte ndorur tmerrin. Kemi jashtëzakonisht emocione dhimbëse dhe rikujtuese për ato momente që regjimi serb i vonë ndaj prindit të ndaj babës, po ndaj shumë vëzërve, motrave, të fshatit të gjithë Kosovës, po prind një regjimi tjilë në të pritë dhe diska tjetër. Osh një gjecim sa do pak shpirtëror për një gjithë që spoku mujnë pak në një kontaktum që është të u të dhe fizikisht gjdo ndërim të vërrezat për kemi shku u konë një qështë abstrakt e dishe që s'ko është zbrat po për një regjimi barbor edhe nuk u pritë diska të të gjithmonë në angst dhe në pritje edhe një aftë skeptik se kjo ditë me kanë kemë posë punë me kanë kemë punë edhe të i posë parasysën kjo morja të formë mas të ekzekutimit dhe të regjimit barbore për në kohë për fasistimit edhe jashtëzakonisht kam qenë minimoli, po djeshtë të zoti u në angazhimin e gjithëve e u realizu kjo rikëtimi eshtar dhe abdesimi të minë dhe sëtë përbohet rivarosja dhe që eshin edhe vetë po mjaftë pjesë masë, mjaftë emocionit, por ta rinje gjithësësë. Po ta kam shku për lirinë tonë, lirinë e Kosovës, lavdi gjithë të minë. Është dita do të një fundit dhe cila po përmbyllet me të gjetërit
masakrës të rëzadës 5 pëjdu, natën anë. Në anë 2015 janë rivarës 28 trupa, tash janë edhe 7 bete mërtore, 2 janë ribashkime, në anë po për mjullës, një lingje mëllë, e krijuam prej gjenocidit serb. Po, i falenderojmë edhe i bëjmë thirrje institucioneve vendore prapë, qeveritare, që fatbarësisht të Rëzadës u gjenden, edhe po vërtetohet gjenocidit që i ka bënë Serbia mbi popullin tonë të papërshëm. Dash Zoti që gjenden edhe gjithë tjerë këtë pësohen, ku janë të pagjetën, s'paku me lëcu dhe edhe me pushuaj eshte të tyre në një. Kujtojmë se në vitin 2015 në Rëzadë është bërë rivarrimi 28 personave të zhdukur që u gjende në rudnicë të Rashkës, ndërka të sot me slotëve dhimbjes e lehtësimit. Familjarët varrosën nën trupat e me të dashurve të tyre, të vrarë nga forcat serbe me 5 prill 1999.